Të revoltuar dhe të shumë në numër, ditën e sotme tregtarët ambulantë të zonës së plazhit janë drejtuar bashkisë së Durrësit pasi nuk lejohet më të zhvillojnë aktivitetin. Pa mundësi të tjera për të punësuar, ata e shohin këtë si të vetmen mënyrë për të siguruar të ardhurat jetike për familjet e tyre. Megjithëse prej vitesh ushtrojnë këtë aktivitet, këta familjar tashmë janë gjetur përpara faktit të kryer. Shitësit ambulant thonë se janë dakord të paguajnë edhe një taks të vendosur nga bashkia e Durrësit në mënyrë që të vazhdojnë punën. Ne jemi pa punë, pa ndihmë ekonomike, pa siguracione, deklarojnë ata të shqetësuar, ndërsa nuk shohin dritë në fund të tunelit. Ne kemi punë për me kërkuar një të drejtë që ne na takon. Ne jemi pa punë, pa ndihmë ekonomike. Kemi dalë me një karrocë kokosh këtu shit në buz detit. Kokosh nuk i bën kukit dam, vetëm mirë për kalamaj. Sa do të flenë 5 lekë. Urdhën zonë, hajnë na prit mandatin, ne paguajmë mandatin ne. Si që ligjin ta zbatojmë mandatin, urdhën sa më të 50.000, unë 50. Po na le. Na letë punojmë, edhe të punojmë së tre mujë e të shkojnë rrimë rrasën, punë që nuk ka, një ekonomike jo, gjonë jo, shko ke zyra punë, s'ka punë. Kime anë si gjithë tjerë që dhe neve du të punësojmë, që punojmë ati kur jemi punojmë na 22 vjetë me radhë, dhe vjetë dita sot e kësaj dita, ne të retojmë si njësë të dorës 3 dhe jo së dorës 2. Ta një ditë pyta, të gjithë ato gratët, gjithë në neve këtu që punojmë atë mi një karos 2 me të 4 orë, dhe ato shalzone që ka na 5-6 dylim, që marrë një lek të papar, këto e të gjitha njerëz që shikon këtu punon atia vetëm për të paguar dritat dhe ujin dhe taksat që ka vënë bashkia. Edhe unë dua, të punoj si gjithë të tjerë, siç punon aty në plazh, dhe unë të taksohem për me të katrora si gjithë të tjerë. Jo atë edhe vjen policia dhe kërcasin njerëz me vrap si në Afganistan, jo si në Shqipëri. Jemi 2021-shin. Jemi 2021-shin. Shqipëria nuk e shoh. Nuk e shoh që dikush ata që kanë lokale sot ja bën biznesmina bëna 200 milion lekë xhiro në vit dhe një grua aty që punon për 20.000 lekë tër ditë. Në 20.000 lekë, që punon kjo grua gjithë ditën aty, 10.000 lekë ka fitimin. Do vetë paguaj ditat, do paguaj ujë, do paguaj taksat e bashkisë. Tregtarët ambulantë shesim zonën e plazhit para frigoriferit aty. Kemi 20 sa vjet që shesim aty. Para sa vitesh kemi paguajë taks bashkisë. Ne kemi qenë në rregull, do në rregull, tash u boja 2 javë që s'po lënë më. Nuk në lenë se gjojë prishti imazhin e plazhit. E kupton të shi, ne kemi punuar dhe ne jashtë shtetit, e kupton, edhe këto tezgat janë gjitha ne. E kupton, mos i marrim shtetet, në Turqi, në Itali, gjitha ne. E kupton ti? Kërkesa jonë është që na japin një shut, paguajmë taks bashkisë, e kupton, edhe të punojmë 2 muaj punë, janë korrik gusht, e kupton, pastaj ka sezonalit për 2 muaj. Korriku gushin, kaq punojmë ne. Janë 2 muaj që ne shfryzojmë gjatë verës. Unë shes banane, ky shet rrush me qese, me i karroz të vogël. Shesim gjithë. Unë jam me shtëpi sociale, shkozet, edhe dal shes, për 2 muaj. Me ato lekët, paguj dhe shtëpin me këtë rast. Që i merë bashkia lekë? Mu bashkia merë 84.000 lekë. I ruaj ato lekë, i jap bashkisë. Ta që, qëfëse mu së mlenë me shqit atje, ku do hajun? Ku do t'i laj lekët e që rast? Kjo është gjithë problemi jonë. 2006-ën, që shes këtu, shes bananën në armë kra, jam e qëra, invalide kam nusën, kam 2 fëmijë të vegjel, kam 2 fëmijë të vegjel, pa siguracion, pa gjo, vi me mjark banani me në kra, mjark banani në kra, militar në qaf, edhe kur vjen puna, vjen në kërësia, se kur jam kriminel, më nga nuk dit vjellë, vlajim, me drogë me budali që unë smerëm, unë vetë mjark banane shes, në qaf, mjark banane, e kërkojnë mu taksë, Qa do bëjmë me argë banane? Do paguaj shtetin, do majë familjen, do paguaj qëran. Qëra këtu qëran lushje, mu merë telefon nusja, thot, s'kam buk me hangë, më qanë telefon. Edhe s'merë, nuk ka zjedhe këtu. Ku të shkojmë? Qëko të vras vetën? Apo qëko të vjedhe të futën burg? Kjo është për më një mjemi. Kjo është, jo, më me thjeshtë. Jip një dërtim. Këtu në Shqipëri, këtu nuk ka asë si gjokë. Kur janë votat, vi me vrapë. Po nuk jam nga ato që çes votat. Kam edhe dëshmitar për votat. Tregtarët ambulantë të zonës së plazhit tregojnë se janë keq trajtuar nga efektivët e policisë bashkiake, duke i penguar të punojnë pasi dëmtohet imazhi i plazhit. Po kështu, ata thonë se për këtë kategori pushtetarët kujtohen vetëm gjatë fushatave zgjedhore. Kush ke lëra në shumë zonë kufitarë, zonë e paprekshme, rrëra nuk e zonë për rrëra e shëjona. Neve që kemi kontribuar, një neve që pakujmë taksa për 23 vjetët në Durrës, lekët e tona ku shkojnë? Zonja kryetare bashkisë, dile dhe seroj këtë popull të. Dhe jo të rishë ati bena, jo ka kalojnë në mbrapa, po kalojnë në parë. Dile dhe me siro mua, të paguaj taksat kokrë më kokrë. Kam një karrocë 2 metra katrorë, thash. A i ka shalzonet ati, shalzonet zë 5 dëllim, 5 dëllim tokë. 5.000 lekë për qatë vitohet dhe bravo i qoftë, së kura i gjenë. Mua pëtë njëri,
Prandaj unë dua të flas për pallë kryetarë bashkisë, dua të flas për anëtarët e këshillit bashkiak. Hajde vina se ne kushim ne. Se kështu ndryshe ta njerëz dalin e shtrin rrugë atje. Dhe vjen policia më shkel në erdhë se ja zon kufitar. Çfarë është zon kufitar? Ku ka zon kufitar në Shqipëri? Ne s'kemi kufi as me Greqinë, as me Serbinë, as me Malizinë, as me Maqedoninë. Mase s'kemi kufi. Pasi kufin në erdhëtit ne. Policia na bosh si më çan na kriminela. Për votime 30 ditë nuk dalën me flesh gjumë. A kum të tash ti na vin komën në shtëpi. Si për votime nuk ju lan 30 ditë flini. Çdo të thot. Nuk votën. Tu na mor telefon. Do më votën, do votën. He luli, he jeti, he gjithë. Tash ti na le të punojmë bre. Ne punojmë. Na kam për zënë puna. Se na nuk na lejon që të punojmë në plazh. Pse? Ushë spetla akullore. Kokoshka. Gjë që nuk i prish punë as kërkujt. Vim vërdall atje, na vinë me policia, na keq na ton, na vën gjoba. As ditë me punës nuk e kemi nxjerr. Janë rreth 70 tregtarë ambulantë që kërkojnë të vijojnë punën kundrejt një takse të vendosur nga Bashkia e Durrësit, ndërsa bëhet fjalë vetëm për periudhën e sezonit veror.